Janë bajtë në hapsira shumë të kufizume, disa prej tyre për rrëth 13 vite, një rast në kafaze shumë të vogla, në hapsira 4-5 metra katëror, ndërsta, jo ma shumë, ndërsa prej që janë sjellë në strehimore të ne thash kem një standart prej 5.000 metra katëror për çdo njënin prej tyne, ku ka edhe qasjen e ujë, edhe në hapsira ku mund të jetojnë, paka shumë sikur arrit jetojnë natyrë.